E Brieta, mirëmëngjes. Cilat janë informacionet e fundit për ngjarjen e mbrëmshme? Mirëmëngjesi. Atëherë, mbas ngjarjes së ndodhur pra 10 minuta para mesnatës dje në qytetin e Vlorës ku u ekzekutua një 35 vjeçar të paktën nga policia e Vlorës është komunikuar se shkëlzen vela i njohur në fakt në qytetin e Vlorës edhe me një emër tjetër si Altin Velaj në zyrat e gjendjes civile raportohet në fakt se është 43 vjeç, por nga policia është raportuar 35 vjeç dhe ne jemi përmbajtur komunikatës zyrtare. Ndërkohë, mbas ngjarjes të ndodhur mbrëmjen e djeshme, policia ka shoqëruar 4 persona, ndërkohë që bëhet me dije se në automjetin BMW të djegur në zonën e Ricilis është gjetur edhe arma e zjarrit Kalashnikov, një karikator i tërë prej 30 plumbash është qelluar ndaj Velaj, ndërkohë që sot në Vlorë kanë mbritur edhe forcat rinea duke parë parasysh situatën e rëndë të krimit në qytetin e Vlorës prej ditësh tashmë. Po, në fakt është bërë ditur një lidhje që ai mund të kishte me një nga viktimat e masakrës së Çoles, nuk e di nëse ka ndonjë informacion më të plotë rreth arsyeve se pse mund të jetë ekzekutuar. Atëherë, shkëlzen Velaj nuk ishte një person i panjohur për blut e Vlorës, ai është një person me precedent penal i arrestuar në fakt në tetor të vitit 2019 mes 7 personash në operacionin e koduar Vjeshta për kultivim të lëndëve narkotike, por gjithashtu ai është vllai i një prej personave të mbetur të vrarë në masakrën e 7 prillit 2015 në Çole dhe pikërisht pra është një nga pistat e hetimit të policisë, hakmarja, larja e hesapeve, hakmarja dhe larja e hesapeve për aktivitetin e tij kriminal. Po, në fakt shumë ngjarje kriminale kanë ndodhur këto kohët e fundit në Vlorë. Ka prani të shtuar të forcave policisë, masa të shtuara, apo çfarë thuhet nga policia? Atëherë patjetër që është policia patjetër që ka shtuar masat, ka prani të forcave të policisë thuajse në të gjitha rrugët e qytetit, por deri tani në fakt shumë vrasje, shumë ngjarje janë ende të pa zbardhura, ndërkohë që policia vijon hetimin dhe ashtu si shtash pra ditën e sotme në Vlorë kanë mbritur edhe forcat rinea për të qenë pra në krah të policisë për sa i përket situatës së rënduar kriminale në qytetin e Vlorës. Mirë, Brieta, faleminderit për këtë informacion.